Shemi se si sot shqipe kjo loje paska jemi space dragon VIP shqipe shqipe më falni që po bëj me hile po them mos bëj video edhe kështu ashtu shqipe kam marrë një dragon kuq këtu edhe super super duper si një kanal edhe boka gjiro shqipe Po një shqipe shqipe një shqipe që kam e botë shqipe një shqipe E jetim kështu Edhe që kështu shqipe Opa Ti Mund ta boni edhe kështu shqipe pak Prita një shqipe Një, dy, tre Për pak shqipe. Na kapi kjo shqipe se... Aha, s'pas kemi ujnë shqipe. Tani shqipe, po bëjmë edhe sa qështu. U, shqipe, sa desha me thonë qashtu. Se u pa, arrum shqipe, se mund ta bëjmë edhe që kështu me fluturu. Veç me fluturu shqipe. Se isha të ra shqipe. Dhe tani, shqipe, shqipe, sa mund të shkoj ke? Se s'du me harxhu shqipe, se s'du me ra. Qofim tani. Topa. U shqipe, u tova, vesh për kësaj. Shifeni shqipe sa mund të shkoj. Ta bëj një unë kështu. Edhe po se shifeni. Shifeni shqipe mund ta bëni edhe që kështu. Na shifeni shqipe si e bëj unë. Një. Na shifeni shqipe. Kush a ma super shqipe kjo? Këtu si jam do bona, po ajo tjetra. Shifeni shqipe, kjo është ma super. Gjoni mu. Tani shqipe të ecim. Hajdeni. Për pa. U bë. Të ecim të shqipe. Se për pak ishim shqipe tu ra. Po paska edhe kështu shqipe. Tani shqipe të ecim edhe këtu. O, si isha tu ra. Për pak qafati. Pë, pë. Hajde tani shqipe. Të shofim. Të ecim këtu prap. Për pak tu ra është tu ra. Ti, pe, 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 pe. Ram poshtë. Se ra kështu. Dhe na ndihmon krahët e dragonit tani. Si është të ne profilon. Hajde shqipe është. Ju e dini që jam Mr. Bini. A di Mr. Bini? Hajde tani shqipe, të shofim këtu prap. Tre... U paska trela super shqipe, ta marrim që kër. Super shqika këtu shqipe. Hopa. Se rash. A ka me një mi, një një mi paska këtu. Direkt, shqipe jam tu bo sa kështu tani unë. Edhe mos Prita një shqipe derisa të shkoj në 100, jam tu prit, edhe kalojmë video. Edhe një shqipe, një gjysë kina për duhet një shqipe, edhe u bo 100 level, me bori për shqipe në duan 120, për po ne vinë tu vazhdu kështu. Të jetim. Qofim a mund ta kalojmë atë pjesën tjetër shqipe. Rash. Për pak shqipe ujincat isha tu prek ta bëjmë qështu. Mos t'i prekim ujincat shqipe, se nuk du ujinca, se neve s'du ujinca. Nuk du, një se s'du me kalu që të shqip, du me kalu atë. Opa. Të jetim shqipe kështu, për pak shqipe. Se di për pak, po hajtë më. Na kapi prap shqipe. Se di unë sa duhet, të, si ato shku tani. Opa, për pak shqipe, një fatura. Dhe tani do heqim. Opa, shkodran ta në i bëjnë. Ta në i bëjnë. Si thuhet, se di. E të të si e kaluam. Opa, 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 opa. Qa bona me burë, qa bona. Qa bona. A të shkim me këtë, ha? Ky është dragoni më i keq në botë. Mos e provoni, se është shumë i keq. Shkodrajnë tanë i bëjnë. Kjo 14. Sa është kjo? Kjo edhe kjo, burkota që Erdhi radha me marrë këtë. Sa keq po më vika se se më... Po ik më burr ik, se po vika keq, po ik më... Si e ka keq se... Hajde të shi... 30... Se di shi... A, pas ka 39 duke shqipe. Të jecim. Për pak të ra ishin. Shto në shkëtran, të në i bëjnë. Ecim në një shqipe prap. Jemi të përgatitur për luftën e dytë botërore. Cecim të... Hu! What the fuck? Pas kam lag shqipe, thot kjo. Tani do të marrë këtë. Po i kërë me Robux e gjitha. Pse është kjo re? Prit, një sekund shqipe. Sa easy që i ka rëbur, po Taulanti duhet me blit. Kjo 189. Kjo... E, pak, bre. Afër ishte me Krembosin që Opa, Krembosi do të blehet nga Fleron Kingu Pekman. Jetim prapshi. Upa, së më i dora. Që e të bëmë, le? Edhe vdek tani dragoni. Për pak shqipe këtë qenë dura. Ta shtojmë edhe dhjetë duket. Opa. Ras, ras. Vdeka prap. Nubi, ndërkohë nubi. Po qa është ky fati i mirë, por qa është ky fat? Opa. U, që thot shqipe? U, mirë i shumë, që puna? Shqipe, vëllai se kam pas mirë, mirë i shumë. What the fuck, më thash se u puna i gjë e re. Edhe thash nuk e kalosha. Tani shqipe do të bëjmë këtë gjë magjia spektakolare nga Flor Flor Kingu. O bro, po ku e ke gjetë zonë me vdekur, bro, ku e gjetë? Tani shqipe të shkim në 120 level tani. Ta vendosim që këtu. Edhe po shofim me shu 120 level. Edhe bye bye. Bye bye, shqipe, të të shkofim me shku 120 level. Jo, shqipe, tani jena këtu me 110 level. Shqipe, po shkon shumë nga dalë, shqipe. Nëse doni pjesën e tre, shqipe, like, subscribe. E dua me shku me një 10 like një video. Like, subscribe, edhe bye bye, shqipe. Bye bye, Dragon Kameloni i kuq. Bye bye.